Kryedemokrati Sali Berisha komentoi për herë të parë këtë të mërkur dialogun mes opozitës dhe mazhorancës për rikthimin e normalitetit në parlament. Në fjalimin e mbajtur gjatë protestës së zhvilluar poshtë banesës së tij, kryetari PD-s tha se paralajmëroi Edi Ramën se nuk do t'i shpëtoi kur përballjes me komisionet hetimore. Kreu i opozitës shtoi se dialogu në parlament i ditëve të fundit është bërë në mënyrë që të drejtat e opozitës të respektohen. Ai theksoi se opozita nuk do ta braktisë kurrë parlamentin. Berisha mëtej deklaroi se Edi Rama e ka të qartë se pushteti i tij do të marrë fund. Ai bëri apel kundërshtarit politik që të mos provokojë shqiptarët, sepse qytetarët nuk do t'ia falin. Berisha ripërsëriti thirrjen për qeveri teknike. Le të bashkohemi në betejën pa kthim, në mosbindjen civile në të katër anët e vendit për qeveri teknike, për zgjedhje të lira, për fitoren e opozitës dhe një Shqipëri normale, një Shqipëri të qytetarëve, tha kryedemokrati. Një ditë më parë, krerët e grupeve parlamentare të PS-s dhe PD-s, Bledi Çuçi dhe Gazmend Bardhi, arritën dakordsi në parim për ngritjen e dy komisioneve hetimore, e në këmbim opozita do të heqë dorë nga kaosi në jetën parlamentare.